teksa tanket izraelite janë rreshtuar për mësimje pranë Rafah. Egjipti dërgoi një delegacion të nivelit të lartë në Izrael me shpresën për arritjen e një marrëveshje i armpushimi, thanë dy zyrtarë. Në të njëjtën kohë, Kairo paralajmëroi se një ofensivë e mundshme nga ana e Izraelit në qytetin e Gazës, Rafah, në kufi me Egjiptin, do të kishte pasoja të rënda për qëndrueshmërinë rajonale. Zyrtari më i lartë i shërbimeve inteligjente të Egjiptit, Abbas Kamel, kryeson delegacionin dhe po planifikon të diskutojë me Izraelin mbi një vizion të ri për arritjen e një armpushimi për një periudhë më të gjatë, tha një zyrtar egjiptian, i cili foli në kushte anonimiteti. Ndërsa luftimet vazhdojnë dhe numri i viktimave rritet, të shtuar trysnia ndërkombëtare mbi Hamasin dhe Izraelin për të arritur një marrëveshje për armpushim. Bisedimet do përqendrohen në shkëmbimin e një numri të kufizuar të pengjive që mbahen nga Hamasi me të burgosur palestinez dhe rikthimin e një numri të konsiderueshëm palestinezësh në shtëpinë e tyre në veri të Gazës me kufizime minimale, tha zyrtari egjiptian. Ai shtoi se shpresat janë që bisedimet të vazhdojnë me qëllim final arritjen e një marrëveshje e pritëm fund luftës. Zyrtari tha se ndërmjetësuesit po përpiqen të arrijnë një marrëveshje që do të plotësonte kërkesat e të dyja palëve. Ushtria izraelite ka grumbulluar 10 tank dhe automjete të blinduara në një zonë në jug të Izraelit, që është afër Rafahut, në atë që duket se është një veprim në kuadër të përgatitjeve për të sulmuar qytetin. Rafahu është një qytet kufitar mes Gazës dhe Egjiptit. Gjatë qëndrimit në Izrael, kreu i shërbimeve inteligjente egjiptiane pritet ta bëjë të qartë se Egjipti nuk do të tolerojë dislokimin e trupave izraelite përgjatë kësaj zone kufitare, tha zyrtari egjiptian. Ky i fundit shtoi se Egjipti ka ndarë me Shtetet e Bashkuara dhe vendet europiane të dhëna që tregojnë se ofensiva në Rafah do të ndiste konflikt në rajon. Egjipti ka deklaruar se sulmi në Rafah do paraqiste shkelje të marrëveshjes së paqes në zbatim prej dekadash mes Egjiptit dhe Izraelit.